Sot për vizit ishte kryetari i komunës Shaqir Tutaj në Radio Romano Avazo, ku nga afër ka par edhe mini bibliotekën në Rome, ku e njoftoi profesoresha Urma Menekshe. Me këtë rast ka takuar drejtorin e kësaj radio, zotëri Menekshe dhe stafin e radios, si dhe veprimtar të tjerë të këtij komuniteti. Prizreni është qytet i cili dallohet për ka multietniciteti, për ka shumë gjuhë që fliten edhe shumë kultura që ekzistojnë. Natyrisht një komponent shumë rëndësishme është dhe komuniteti Rom, edhe aktivizmi që antarë të komunitetit e bojnë, edhe qyteti i Prizrenit e ka një vlerë të shtuar, edhe natyrisht ne do të dim që atë vlerë të çmojmë të respektojmë, edhe në këtë kontekst, edhe kemi votu gjuhën Rome si gjuhën në përdorim zyrtar. Normal, unë erdha sot me ja uru ditën e komunitetit Rom, edhe me i përgëzu për aktivitetin, për punën, për angazhimin, për kontributin që e bojnë, jo vetëm në promovim të gjuhës së tyre, po edhe të kulturës, edhe të artit, edhe të sportit, edhe të edukimit në përgjithësi, edhe hasa në një mikpritje shumë të mirë, për shka i falemderoj, e po ashtë edhe një botim interesant një libre pralla dhe tregime popullore Rome, e përkthyme në katër gjuhë, e po edhe bibliotekën, e cila është e vogël, mirë po është një bibliotekë e cila është themelu, edhe jam shumë i sigurt që në të ardhmen do të ketë tituj më tepër, edhe komuna do të jep kontributin e vet as sa ka mundësi. Pas kësaj, kryetari Tutaj tha se Prizrenin po e veçon jo veç në Kosovë, por edhe në rajon, pikërisht ky sfond i pasur dhe me komunitetet të ndryshme. Kurse për komunitetin e Rom, besoj se me mundësi tona do të jemi përherë në përkrahje, tha kryetari Tutaj. Dhe në përgjithësi, qyteti i Prizrenit me një formë të tillë të bashkëpunimit edhe të akceptimit të gjitha komuniteteve që jetojnë këtu, po e tërhek vëmendjen jo vetëm brenda Kosovës, por edhe në arenën ndërkombëtare si qytet i cili e ka një mozaik, i cili përbohet për shumë ngjyrave, për shumë nuancave, edhe ka një vlerë të shtuar që ndoshta qytetet e tjera nuk e kanë. Mirë, por ne bashkarisht të gjithë po dimë të vlerësojmë, po dimë të çmojmë, edhe jam shumë i sigurt që në të ardhmen do të kemi akoma më tepër angazhime, aktivitete, produkte, edhe në përgjithësi një vlerë të shtuar të jetës kulturore në qytetin e Prizrenit, ku secili komunitet do të jep kontributin e vetë, edhe do të ndinë vetën mirë, po edhe kontributin do të jep në promovim të matutjeshëm të vlerave të qytetit tonë të Prizrenit. Unë e përdu mi falemdru antarë të komunitetit, edhe gjithë organizatave për punën dhe për kontributin që e kanë dhënë, edhe me siguru se të komuna gjithmonë do të kenë një bashkëpunëtor edhe një përkras. Janë lansuar edhe ato video bimat që na urun ditën ndërkombëtare Rome përmes të komunës, është ajo si ekrani madhe dhe të administrata. Do të thonë kjo është për herë parë historik, po është edhe model edhe shembull për komuna tjera. Unë mas pari kisha dasht pak veç me treg buti, je i njoftu për organizatën ndërmisha stanë se është ardhja jo të ditë. Po ju kuam të një rani pa interviste, po, fushat për e një kuam. Gjatë fushatës kena realizim në intervjes bashkë. Organizata ose shëshia kultur artistike ndërmisha stanë është themelu në vitin 1969, është ndër 4 asetet kulturore ose trashëgimisë kulturore të Prizrenit, siç është Agimia, Sharskibea, Dogrio dhe Durmishastano, që funksionojnë që nga shekulli i kaluar, edhe që kanë kultivu të rinë edhe intelektualë se të pishërbeni edhe ditë a ditës komunës së Prizrenit, po edhe kulturës së Prizrenit. Në thonë me folklorin dhe me këngët e vjetër Rome është promovuar edhe jeta kulturore, edhe traditat, adetet e komitetit Rom, jo vetëm në Prizren, po dhe jashtë Prizren duke marrë pjesë në shumë festivale. Pastaj në vitin 89 është themeluar edhe teatri Rom, i cili është akoma unik, është i vetmi që funksionon në të Republikën e Kosovës, edhe kur shkon jashtë Republikës së Kosovës e merr çmimet e para ose është shembull që ndjekin edhe Rom të tjerë, si në Maltezi, në Shqipëri apo edhe në Maqedoninë e Veriut. Kurse në emrin e Komitetit për shënimin e ditës së Romëve, foli veprimtari dhe intelektuali i këtij komuniteti Osman Osmani, duke theksuar se falënderimi duhet bërë edhe për kryetarin dhe gjithë komunitetin që po veprojnë e po punojnë pa u lodhur. Edhe sot patëm nder, domethënë kryetari na viziton, edhe të bisedojmë rënd parë për rezultatet të cilat i ndin komuniteti Rom gjatë vitit 2022-2023. Bizitëm edhe për sfidat, edhe për nevojat, edhe për rezultatin më të madh që gjatë vitit 2022 e kemi arrit bashkë me komunën e Prizrenit për zhvillimin e gjuhës rome dhe hapat e matutjeshme. Normal se këto ndikojnë të komuniteti Rom,
për motivimin aty edhe sensibilizimin të vepron të punon në këtë drejtim. Gjitha këto çështje të cilat sot i përmend edhe kryetari, edhe dje edhe par dje, disa ditë më rand që jemi të zhvillu në komunën e Prizrenit, besoj se janë në interes të komunitetit rom, po janë në interes qytetarëve dhe komunës Prizrenit për mi tregu për avancimin, për respektimin e të drejtave të njeriut dhe pozitës e komunitetit rom përgjësi. Ne si shoqëri do të mundohemi të vazhdojmë të bashkëpunojmë me gjithë qytetarë, me institucionet komunale, në interes të komunitetit, në interes të komunës Prizrenit.